Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Të gjitha ngjarjet rreth rrjetit social Instagram të Luizit morën fund. Produksioni ka thënë kunatit të Luizit se mund të marrin llogarinë e këngëtarit në rrjetet sociale, por me një kusht, që në çdo foto të publikuar të këngëtarit brenda shtëpisë të citohet se autorësia i takon televizionit përkatës. Mirë po Sokoli, tha se ndodhet në Amerikë dhe se gjatë kësaj kohe nuk është marrë fare me asnjë çështje që ka lidhje me Luizin, pasi nëna e tij është shumë sëmur. Përshëndetje, kam një javë që jam në Amerikë dhe nuk po merrem fare me asnjë punë në lidhje me Luizin, por po merrem me nënën e tij sepse është shumë e sëmur. Kur të dalë do i zgjidh vet ai. Në lidhje me Instagramin do të flas me motrën e tij dhe është ajo që vendos. Shkruante Sokoli në mesazhin e tij.